është përfolur një krisje mes Mikelës dhe Erionit. Ajo me këtë veprim që bëri, sa bu i vuri vullën të gjitha fjalve që thuhen lart e posht për të dhe Erionin. Mikela dhe Erioni janë një ndër çiftet e krijuara në emisionin e dashurisë, edhe pse pas shumë polemikave të ndodhura brenda në program, ata arritën të dinin çift nga emisioni i dashurisë, duket se ngjarjet i ndjekin edhe pasi ata të dy janë deklaruar për njëri tjetrin dhe kanë dalë nga programi, pasi siç duket zënkat nuk kanë të përfunduar. Mikela në statusin e fundit në Insta story në saj në Instagram sa po thumboi Erionin me këngën e Semi ja upaj mos u kthe, nisu edhe shko tek zemra tjetër. Duke qartazi se mes tyre ka një hatër mbeti ose një zëng të momentit, shpresojmë që gjërat të sheshohen pasi Mikela dhe Erioni vërtet bën një nga çiftet më të bukur.